Shenjat më gjeloze të horoskopit që si lënë partnerët të marrin frim të qetë. Në fillimet e një mardhënje, qiftet nuk ngopen duke kaluar me njëri tjetrin. Takime në gjdo mbrëmje, shëtitje në përqytet të kapur për dore, ne të tëra të përqafuar në shtrak. Por me kalimin e kohës, streset e jetës së përdiqme dhe njerëzit e tja rrethjush fillojnë të atrondisin këta harmonit të përsosur. Si pas një ekspertit të astrologjis, disa shenjat të zodiakut janë më të prirur të jenë partner gjeloz, kështu që nëse po dilni me një nga shenjat në lista në vazhdim, kushtoj një vëmondje pasigurisë të ti. Gaforja Gaforet mund të jenë po ajshë gjeloze sa shenjat e tjera të ujtë, peshqit dhe akrepi, ata thjesht nuk e shfaqin me njëherë. Si fillim kërkojnë siguri në një marrëdhënie pasi janë sensitiv, delikat, të dhënë pas shtëpisë, ashtu si gaforrat që fshihen në nguask. Nëse partneri juaj është një gaforre, ka nevojë për pak inkurajim që të hapet me ju rreth mënyrës se si ndihet, kështu që siguroni të jepni hapësirën për ta bërë këtë gjë. Siguroni gjithashtu të jepni vëmendje dhe përkushtim, përndryshe do të ndihen vulnerabël ndaj jush. Luani Si pas astrologve të njohur, Luani është një shenjë shumë besnike në dashuri dhe ka nevoj të di që partneri i ti është po aqë besnik. Me qënë se vëmondja dhe lovdatat janë të rëndësishme për Luanët, është e letë për ta të bëhen gjeloz, madje mund të bëhen mizor nëse partneri i tyre distancojt nga gjestet romantike dhe vëmondja. Nëse partneri i tyre i bën lovdatat dikujt tjetër, ata ndihen edhe më keqë. Siguroni që ta rrethoni një luan me dashuri, kështu ai nuk do të ndihet i neglizhuar në një marrëdhënie. Virgjëresha. Virgjëreshat udhëhiqen nga Merkuri, planeti i mendimeve dhe komunikimit. Jo vetëm që janë kritik ndaj të tjerëve, por janë edhe ndaj vetes së tyre. Kjo analizë konstante mund të çojë në xhelozi dhe posesivitet kur është fjala për lidhjet romantike. Thjesht ku imagjinojnë mungesën e besnikëris mund të bëhen paranojak. Nëse partneri juaj i përket kësaj shenje, kërkojini të mos analizoj çdo gjë që ndodh. Mënyra më e mirë për t'i treguar një virgjëreshi që e doni është t'i pohoni dashurinë tuaj, të bëni veprime domethënëse e të gjeni gjithmonë mënyra të veçanta për t'i servirur dashurinë. Akrepi Disa shenja të ujit e pëlqejnë pavarësinë në një marrëdhënie romantike, madje dëshirojnë të kenë hapësirë për të rritur individualisht. Por akrepët nuk janë një prej tyre. Ata njihen si shenja më posesive dhe xheloze e zodiakut. Akrepi është një shenjë emocionalisht investiguese e prirur drejt obsesionit. Sjelljet të tilla i japin kësaj shenje pasiguri. Për të ndihmuar partnerin tuaj akrep të jetë më i sigurt në një marrëdhënie, tregojnë një shpesh se sa të përkushtuar jeni pas ti. Peshqit Peshqit janë mjeshtrat e aratisjes, ndoshta sepse ka nevoj për një periud pushime që të absorbojnë emocionet e njerëzve të tjerë rreth tyre. Për derisa peshqit janë ka ishte lidhur me emocionet, ata mund të jenë gjeloz në mardhënje, sidomos ku perceptojnë një situatë kërcënuese. Duhet të jeni të drejt për drejt dhe të ndershëm me ta në mënyrë që t'u jep një siguri. Komunikimi dhe koha cilësore janë gjithashtu thelpësore. Ata ka një intuit të mplet për të ndjerë mungesën e ndershëmëris.